gjitha komunikimet e nevojshme dhe sot ju keni një takim në orën 12 me sekretarin e përgjithshëm. Tani duhet ju sqaroj nga sa jam informuar dhe unë nga zoti sekretari përgjithshëm i kuvendit se nuk ka pasur asnjë qëllim negativ nga ana jon, pra nga ana e kuvendit Shqipërisë, do ta quaja. Natyrshëm që gjithmonë ka pasur një përpjekje për të parafruar me eksperiencat më të mira të parlamenteve europiane mundësinë që brenda atyre sallave të vogla të komisioneve parlamentare dhe ju jeni dëshmitar që të paktën mbulimi filmik me pamje me zë të veprimtarisë parlamentare tjetë si pas standardeve më të mira. Prandaj, unë do të sugjeroja që të vazhdojmë këtë dialog dhe të gjemë një zgjedhje e cila natyrshëm që ruan, do të quaja unë, një standard që kanë çdo parlament tjetër. Unë kam parë me vëmendje shpeshherë në Parlamentin Europian, në Bundestagun Gjerman, që ka një vend caktuar për gazetarët, të cilët ndjekin dhe marrin të gjithë informacionin, madje ne duhet të arrisim kapacitetin e njerëzve që punojnë kuvendin e Shqipërisë për t'jo vënë dispozicion gazetarëve në kohë transkriptet për të lecuar edhe punën tuaj në fakt. Kështu që në këtë kënd vështrim besoj që do të gjeni zgjedhje që i kënaqë të gjithë, por një gjë është e sigurt që transparenca e vendimarrjes nuk do të mungojë kurrë. Zoti Balla, më herët keni ftuar Partinë Demokratike që të vijoni punën për reformën zgjedhore. Keni komunikuar së fundmi me ta? Keni një përgjigje? Keni marrë një përgjigje nga ata? Reforma zgjedhore kryhet nga Kuvendi i Shqipërisë. Sapo të fillojmë punën më 9 shtator, një ndër vendimet e pare që Kuvendi do të marrë është ngritja e një komisioni të posaçëm për një reformë që do ta quaja sa lidhet me çështjet zgjedhore, aq edhe një reformë të thellë të veprimtarisë së partive politike. Kemi disa ligje që rregullojnë funksionimin dhe transparencën e partive politike. Dhe në këtë kënd vështrim unë do të sugjeroja që askush mos shprehet përpara, sepse të gjithë dimë që rregullat e lojës duhen përgatitur në kohë. Dhe të mos harrojmë që zgjedhjet vendore janë pranë, pra duan 2 vite deri në zgjedhjet vendore dhe që përgatitja për zgjedhjet vendore kërkon kohë. Dhe të mos harrojmë që kemi futur dispozita tranzitore në kohë që të bëjmë të mundur që të kemi një palë zgjedhje ku partitë politike të mos kenë asnjë lloj lidhje qoftë me komisionerët, qoftë me numërusit. Prandaj do i lutesha zotit Basha që deklarimet që bën kuadrët fushatës së brendshme brenda Partisë Demokratike mos i përfshijnë në kuadrin e më të gjerë të dialogut dhe të nevojës për të ngritur në kohë komisionet e posaçme të reformës zgjedhore, të reformës politike nëse doni, sepse në fund kjo është detyra e Kuvendit të Shqipërisë. Po në lidhje me një president konstitucional në opozitë. Tani unë besoj që do i marroni gjitha pyetjet sot. Ju ftoj nesër të vini gjithë në Kongresin e Partisë Socialiste, i cili do zhvilloj punimet në një prej pjesëve të stadiumit Air Albania, dhe besoj që dhe ju gazetarët do të keni ato vendet tuaja të përcaktuara dhe kështu që merrni komunikimet me zyrën tonë të shtypit për të garantuar që secili prej jush të ketë gjithë aksesin e plot në zhvillimet e këtij kongresi. Faleminderit.